Interesimi për pjesmarje në turneun e klubit të futbollit Besa ishte shumë i madh, duke u paraqitur në një moment 46 ekipe. Mirë, por organizatorët u desh që disa skuadra t'i refuzojnë, për shkak se turneu duhej të mbyllej për një ditë. Kështu gjithsej pati pjesmarrëse 32 skuadra nga vise të ndryshme të Zvicrës si Sangala, Zyri, Berni, Garethina Bielit e kështu me radhë, por pati edhe një ekip që vinte prej më larg. Po, e kena dhe prej Alcatin e kena, ku kjo është të herë parë ku i kena thirë ata, dhe ata me dëshirë, kanë gjithë kohë me në artu, me në vizitu, edhe me bua një program, edhe ne i në shumë të zutë si ata kanë marë pjesë në këtë turnirin. Besoj se kjo do t'jetë se Alcati do t'jetë çdo vit do t'i thiri këtu, edhe ndoshta viti tjetër do t'ketë edhe një organizim matë mirë edhe matë bukur për FC Besën, edhe do të bashkëpunoj me Alcatin. Pjesa garuese turneu solli futboll shumë të bukur, me ekipe dhe futbollist cilësor që kënaqi të pranishmit. Në mesin e shumë skuadrave kualitative, kishte futbollist që merren profesionalisht me futboll dhe luajnë në skuadra zvicerane. Një prej tyre është edhe Aleksandar Trajkov nga Strumica e Maqedonisë, i cili tani luan në ligën e dytë tek skuadra e Grenhenit. Počnav për vo juniore, më kem bukë se toj vodin Dorf kamene, i posle od Young Boys ojdov za Ben, pa od Ben za FC Grenhe. Во прва лига влегов ова година, играв пред тоа во FC Ben, втора лига и сега тренером ми се обичава дека убо играм и ме зеде одма за Гренхен, прва лига, да се покажам таму. Искористам првата лига што можам да покажам и сега имам штамплац, па може да продолжа и нагоре. Трајков, еве пе се здин шумпар пар футболи на Македонис, меѓутат, штон се на жду кодот и ште и гачам та прануј втесен пар парачиќе на комтаре на Македонис. Обавезно. Јас сум македонец од срце и се за се македонија ки игра. Со Ванде напред. Ндërко në të njëjtën skuadër me Trajkovin në turneun e klubit të futbollit Besa luante edhe 20 vjeçari nga Kosova Gzim Shalaj dhe të dy së bashku dhuronin spektakël për shikuesit. Ja kum filluar në FC Colikofën në moshën 6 vjeçar. Aty kam luajtur, mos e kam kalu në Besa Young Boys. Kam luajt aty e kum kry, domethënë juniora, aty kum bue mandej në gjithë viti kom luajt në parën ligë, në dytingen, që një vjetë kom kalu në Neste Kriens, në Challenge League. Jam profesionalist, e kom kontratën profesionalist, se nuk gudzaj më morë me tjera punë, e më të leshtë jam fikcionu në këtë punë. Shalaj edhe pse ka në nështetësi zvicerane, me gjithat ndron një ditë të luaj për përfaqësuesin e Kosovës. Kuptohet, ajo është dëshira besaj gjdo shqiptarit, gjdo kosovarit të luajt për ekipin kombëtar të Kosovës, po momentalisht hala nuk i kemi punë, presim se bën kohë më frikë. Dhe më thonë dëshira ime i shkon, ajo kuptohet për të luajtur Kosovës. Përveç Trajkovit dhe Shalajt, me lojtë shkëlqyeshme Spikatën edhe vëllezrit Labinot e Kastriot Sheholli, që të dy ishin me ekipin që fitoi turneun, ndërsa shpresojnë që një ditë të prekin majat më të larta të futbollit. Vëllau më i vjetër Labinoti 22 vjeçar luante skuadra e ligës së dytë FC Biell, ndërsa Kastrioti është pjesë e skuadrës të rinjve të Young Boys-it. Kom pas një 2 vjet që jam rrah prej formës, ja së shku që ashtu që shku më dashënë, kërë kom shku në Cëri, masë anë e s'kom mujt me arrit me lujt në parin ekip. Masë anë e më këthy këto mbel, liga 2, ja kom një isë ma pra kadar ka dale, tash jam një farë nivelli ko gjaj mirë. Cili është normal me lujt në Super League, tash të këqyrëm që apo që shpo bëhet që kjo sezon, ja kom njësë shumë mirë, e kom bëhet që të rundin e parë, kom lujt mjaft mirë, ta është të këqyrëm në ajo fejët, në ajse që që ndollë në verë. Po, unë e kom plan në verë me këqyrëm me bëna e transfer, ja në Super League, ja dikur njashëm, ta është të këqyrëm që shpo del puna. Luja në Young Boys, unës të ne, e kom mirë, që ta është se një vetë të gjysë jam të lujt atje. Dhe më do këtë si tjetër vetë, këmë shku në FC Biell në Challenge League. Dhe është një shkon një sukses si fort, i mirë. Kësha pas qef më bëhë futbaler përfi, kështu më shku në herë, në Angli, në Gjermani, a më është shtirë. Ka që është shtirë, do të me pënu, puna e bënë krejtë, edhe pak talenti, po do të me pas edhe shumë fatë. Sa i përket pjesës garuese të turneut, ekipi televizionit Alcat kishte paraqitje mesatare. Pasi pa problem kaloi fazën e grupit, duke treguar paraqitje të mirë, fati deshti që të përballen me një prej skuadrave më të forta dhe favorite. Pas një loje tetë interesante dhe me kthesa, Alcat më u gjetë së pari në disavantazh prej 2-0, ndërsa në vazhdim gjetën forcë të barazojnë në 2-2, kështu që fituesi u desh të vendoset përmes penaltive. Në këtë drejtim, futbollistët e Alcatit nuk ishin aq me fat,
duke humbur 2 penalti dhe në fund u deshtëpajtohen me eliminimin. Në vazhdim të turneut, pas shumë dueleve interesante dhe ndeshjeve nxitëse, vendi i pari takoi skuadrës L Plus Band, të cilën në finale ishin më të suksesshëm se ekipi i Shqiponjat Flamat. Në vendin e tretë u ndal skuadra e quajtur Barcelona, të cilët njëherit ishin edhe ekipi më i disiplinuar i turneut. Epiteti portierit më të miri takoi Cedric Zimmermanit, ndërsa futbollist më i miri i turneut u shpall Kastriot Sheholli. Organizatorët për të gjithë ekipet kishin përgatitur shpërblime adekuate, duke mos përjashtuar dhuratë edhe për ekipin e televizionit Alsat M. Don't you know, talking about a revolution sounds like a whisper. Don't you know, talking about a revolution sounds like a whisper. While they're standing in the welfare lines, crying at the doorsteps of those armies of salvation, wasting time in the unemployment lines, sitting around for a promotion. Don't you know, talking about it. Turneun e shpallit të mbyllur Afrim Latifi, i cili premtoj se në të ardhme do të tentojnë të kenë organizim edhe më të mirë. Pjesëmarrës të ndëruar, shikues të ndëruar, dhe e përshëndes e përzemërsisht Alsatin që ka marrë pjesë turnirin tonë. I falemderoj të gjithëve, ka qenë turnir për ndëmtimin shumë të mirë. Ka pas ekipe cilësore, nuk e kemi pas asnjë problem që është shumë mirë për neve, është shumë pozitiv. Pra, jam shumë emocionuar që ma bëtë kënë derin e fundit që t'ju përshëndet të gjithve, edhe ne falemderit dhe miru pavshin në turnirin ton të arshëm dhe t'a bëjmë vitin arshëm. Falemderit! Klubi i futbolit Besa tregoj se më organizim të mirë fillt mund të krijohet skuadrë stabile, por më rëndësishmja është që rinia shqiptare të grumbullohet në një vend, të merret me sport dhe të krijojnë vlera njerëzore. Duke biseduar me mërgjimtarët tanë në Zvicër, nga një herë na krijoi përshtypja se jemi në një vend shqiptarësh, pasi numri i tyre me të vërtet është shumë i madh. Mundet t'i gjesh kudo, por respekti që ju bë ekipit të televizionit Alsat, na la të kuptojmë se ata nuk kanë harruar traditat dhe zakonet shqiptare. Për të folur dhe regjistruar kishte edhe shumë, por me këtë që prezentuam më lart, besojmë se sado pak kemi mundur që të gjithë shikuesve t'ua mundsojmë të shohin se si jetojnë dhe veprojnë bashkëdetarët tanë në Zvicër.